Morë dhe este. Ka fol? Jo, jo. Sepse pas kishe ti me. E marr të lëm këtu. Ai ishim bashkë. Po se shuzor pasi që. Ti ti ishe me këtë mo? Po. Po. Po isha kështu. Po. E pra. Jo ishte natë. Nuk e kam pa fare. Sa po shëm këtu bra. Ti je pa kova ti. Po. Ai ishte te kolë shumë. Ja ti vazhdojmë të shiu. Nuk e di sa do të bëj. Po. Po pse tregoj një makan tjetër ta kanë marrë. Po shkatësi çush sa më në. Do sa po se di po dhe kjo do të jeni tani unë dhe unë ri. Pres fare po rrushë ti ajë normal. Ma e pa brishta. Po njerëz, ishte gjë më e bukur që. Ma e pa brishta këtu. Kisha si ai marrë. Do shta, po mendoj. Po jo jeni tani më. Do shta. E tregoj gjë. Po ti zon fjalë kot. Po dhe unë do të çet bëj. Mbarun. E po po, se erdhën. Po gati ta se ka dëgju çdo gjë çka ke thënë çaj ke shaj. Ti kishin në mirë tani. Ti kishin brukur. Drasëm kishin shtrimë. E gjë lënë rikom. Kishe pash be. Kishe një shpore. Ba e më bëj një veprim të pandu kishe një shërë. Katastrofë, po shi që se kato. Ba e pra me të ka sulmuar e para, që ta regullon. Të si lidere, e regullon. Jo, këta shi e mori be. Po pra pra ndaj e sulmuar. Kishe sulmuar. Ore, ora, ju të zjesh onë dhe ta prejtë të drasë. Jo, jo, pa. Dhe dhe me balerina dhe ta kjo më përqen. Kë kështu. Në detë, e kuptan. Po unë s'ka dhe në ti më të të s'kam gjuh fare unë, unë nuk e dhja që ti ishe e një italisë, kam brojt një emision tërtë, kam brojt një emision, kam brojt se më unë përqenë shumë. Ndiz, unë e kam o Shqiprishur. Shkoli. E ka me kovla shumë. Unë mendoa se ishte balerina e që më shafë. Po. Po kur i pash balerina, s'kishte bjone dhe doja bjone dhe më tani. Kur gjyre ti, thash kjo pas ka qenë me këto balerina. Se është e Gabriele, së është dhe imja. Se ishte më vjetë. O se është më të një rrimë total. I tha dhe ledioni, që pse i bo gocës këshu. Dhe. I tha ledioni. Mi, e lajë ove më le. Kur tha kjo e jam e ide. Kjo, disi u bo, disi u bo gazi, i jem këtyra. Jo, në të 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 Për një para dheja ka ma bërë një me qëmë, se di qka shumë të mirë. Vetëm po të të ngrofë shumë, që me do të ngrofë qëmë? Ona i bënë dheja, se për bënë me di qka ollu. Unë isha fa fmi, më vla, në fa fmi. Këmë zamër, fa më deri shumë. O, për zotin për të qënë, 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 për të qënë. Po jo këmë folë me ndenë. Po ta bëjt e nishtë pishqanë. Po jo bëjt e nishtë pishqanë. Po jo bëjt e nishtë pishqanë. Po folë nga, folë nga. Po bëjt e tani. Po bëjt qaj. Po bëjt. Jo, jo, qaj nuk po bëjt. Kur do qohë? Po s'kemi kamomil me shpirë. Po duhet me ta bëjt që gjithësoj. E disa që bëjt që kërë shumë shënë ngrotë. Po pati qikës. Karë i maj lukë e sot këtu. Pyta Alfios, Alfios gjuar është nga s'pyta, ku t'bjullë ku kërë këmë bërë. Po t'a pysë, Sharon, pyta të shafë pak të u pak shumë në stil profil, ma... Ej, ti thash apo njerë si Barbie kësët? Barbie që... Tha unë e Barbie on vetë, thash. Nuk diskutohet pa apo njerë si Barbie kësët? Bëjan që grofi që i ka të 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 dhe në trajtën e kësaj do t'ajdhe të gjezve që më bëri vesa më më gjithë po pirë. E diku është ajo, të tosti. Që? Hajde sa bërë, ta bërë. Do biqe që më është të nëzirë, pas ta qajnë, nesër. Por rezë? Se nuk bëjë qajkë, ajo bëjë qajkë. Nuk bëjë qajkë, se e di ajo, se pas ka një strategjia i qajkë, që duhet të rritë pushoj 20 minuta, dhe duhet të rritë 10 minuta të tjera. Ku di gjënë strategjit? Ku qatë të pikë është? Bëjë këtë që të se mund që të parapri pasaj qajkë. A koma se kam rëvesë, qatë duhet i bëjë, prandaj? Qumshin. Në ta marrë nga kutia, apë të bërë fjerë. Djebre ke shumë fantastike. Po që si është bërë në Chris Bardor, i ke bëja. Qa ti bëj? E ke përre sështë të tosti, ishte e, të tosti. Po jo gazi se s'mund, a, mbaroj, a, u lodh, u lodh. Jo, jo, se lejohet nëse ti lodhesh, është lejuar. Pra